Më thënë drejtën, për mendimin tim, mungesa më e madhe është, problemi më e madhe është mungesa e Ismailit, sepse dihet që në ndeshjet më të rëndësishme që kemi pasur, kanë krijuar një stabilitet bashkë me Gjimshitin. Fakta jo është mungesa e rëndësishme shumë. Mendoj që është mungesa më e rëndësishme që kemi ne dhe nuk mendoj që duhet fokusohemi tek më shumë tek broja, domethënë do jeti gatshëm apo jo, sepse si thashëm edhe më përpara, skuadra kombëtare momentalisht ka krijuar një fizionomi loje e cila është bazuar tek një 11 që po themi dhe pjesët disa lojtarë tjerë që kanë plotësuar skuadrën. Kështu që mendoj që edhe në ndeshjen me Çekin, broja me gjithë se dëgjova dhe intervistën e Silvinhos, u mundua që të ishte sa më korrekt për të mos krijuar dhe situata. Por broja vjen nga mungesë shumë e gjatë. Mënyra e lojës të cilën Silvinho ka krijuar e ka bazuar tek një pyk si Çikalleshi apo Daku. Kështu që mendoj që jeta vështirë për brojën. Tani broja nga ai lideri që ishte në kohën që na la. Ai mbeti gjithmonë lojtar i madh Joni. As diskutohet. Por ka disa dinamika në kombëtare. Ka një skuadër që ka marr pik. Ka bërë futboll të bukur. Dhe ai lider që ishte kur u dëmtua me këtë të sotmin, ne kemi detyrim t'ia gjejmë vendin brojës apo broja do pranoj realitetin, do vjet shërbim të skuadrës pa pretenduar vendin me tapisi, me thonë thonjza. Po, këtë dhe shemë e diskutu më pra, dhe. Silvinho si e manajon të? Silvinho po menajon dhe Uzunin. Pra, situata e brojës mendoj që është e një dhe me Uzunin. Kështu që dhe Uzuni po e pranon deri diku edhe Stolin dhe në momentin që është dhënë mundësia për të luajtur. Është se broja, do të thënë, Uzuni flas nga rezultatet që kanë pasur me skuadrat e tyre, okay, jo me ekipin kombëtar. Pra sepse në ekipin kombëtar ato vinë në bazë të paraqitjeve që kanë me klubet e tyre. Kështu që po të bëjmë një krahasim, mendoj që janë të barabartë, pavarësisht vlerave sportive që ato kanë. Por atë siç e thashmë përpara, skuadra ka krijuar një fizionomi loje që pa brojën ne kemi bërë shumë mirë. Por gjithsesi dihet vlerat e brojës, kështu që më mirë ta kemi brojën. Më mirë ta kemi sesa edhe pa qenë 100%, pa sa mos ta kemi. Sinemat. Erdhi dita sot Alesa, dita e madhe. Në fillim do të thoya shqyrtë që po vjen data sepse na lodhi kjo ndeshje.